Në ditën e 8, protesta e studentëve duket se përfundimisht krijoi një krisje brenda saj. Pas presionit të shtuar të politikës, ajo u nda në dy pjesë. Një grup janë vendosur përpara Ministrisë së Arsimit dhe një grup tjetër përpara Kryeministrisë. Kjo situatë u paralajmërua qartë në emisionin Top Show, ku i ftuar ishte Kryeministri Edi Rama, ndërsa përpiqej të bindte publiku se ishte futur në dialog me studentët. Por duket se ato 2 orë 30 minuta, Kryeministri nuk dialogoi me protestuesit e vërtet, por me përfaqësues të Forumit Rinor Socialist. Ja, po shkojmë te kamera. Nuk jam narkotrafikant, nuk jam kriminal. Nuk jam vjedhur, nuk jam. Nuk jesh aq i thjesht, nuk jesh aq i thjesht. Për pak minuta shumë të rinë në studio demaskuan nga rrjetet sociale, ndërsa nga një kërkim i thjeshtë rezulton ose më shumë se 15 rinj ishin aktiv në strukturat e Partisë Socialiste. Ky që shihni në foto është Marian Prifti, që e pranoi edhe vetë në studio se ishte koordinatori fresh. Kjo është Alesia Makaj, dhe nga aktiviteti i saj në rrjetet sociale shihet qartë pjesëmarrja në aktivitetet e socialistëve. Angela Bekjasi, pjesëtare strukturave të fresh. Ndërsa ky është Erald Koslari, antari deklaruar i freshit.